Okay, për para se të shkojmë të këtema të radhës, që Alma ju parlashtroj, do flasim për ekonomi, ne nisim e ekonomi, flasim për këmbimin valutor, me sa blinë dhe shqitën monetat kryesore në ndërkombëtare, për gjitha ata të cilët nuk kanë dalë akoma nga shtëpia dhe duan që të këmbej parat e tyre në valutat të ndryshme në valutën vëndëse. Dollari Amerikan për ditën e sotme blihet me 94.6 lek dhe shitet me 95.6 lek. Euroja blihet me 103.6 lek dhe shitet me 104.5 lek. Franga zviceriane për sot blihet me 110.9 lek dhe shitet me 112 lek, ndërsa poundi britanik blihet me 120 lek dhe shitet me 121.1 lek. Dhe në qoftë se shohim grafikun në krahasim në raport me ditën e kaluar, kuptojmë që të paktën këto 4 moneta kryesore ndërkombëtare që unë përmenda për ditën e sotme kanë pësuar një rritje për rritje jo shumë të ndjeshme. Mirë, vijon të jetë leku, sërish në njëtim pozicionim që ka qënë me euron edhe për para muajt janar, po për kuptuar më mirë se çfarë po ndodhë me ato që shuhet Shqipëria si pjesë e sistemit europian të pagave. Çfarë përfitojmë ne? Çfarë do thotë ky plan i rritjes përsa i përket Shqipërisë? Kur do të zbatohet? Si do të bëhet implementimi i tij? Cilat janë fazat? Cilat janë grupet më përfitues, le të themi, nga kjo pjesë si ne integrohemi në sistemin europian të pagave? Nuk bëhet fjalë për rritje pagash. Për këtë ka folur kryeministri, është një tematikë tjetër e cila tregon që ne do të shkojmë tek ajo mesatare shumë premtuar në vlerën 900 euro. Por po flasim pikërisht për lehtësirat në transaksionet financiare, të cilat i përkasin Unionit Evropian. Lehtësira në këtë rast në financa, më pak kosto që do thotë të afërmi tanë mund të dërgojnë para në vlera shumë herë më të ulta drejt Shqipërisë dhe njëta gjë mund të ndodhë edhe nga Shqipëria drejt këtyre vendeve në këtë rast ku favorizojnë bizneset e eksportit. Po sa përfiton vendi ynë, dhe sa lajmi mirë është për Shqipërinë, ne do lidhemi në një lidhje direkte përmes Skype me zotin Fatos Çoçoli, ekspert ekonomie, i cili ndaj më shumë edhe perspektivën në një eksperti të ekonomisë në lidhje me këtë çështje për të gjithë ata të cilët nuk e kanë edhe shumë të qartë se çfarë do thotë. Zoti Çoçoli, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Yrian, mirëmëngjes Anna. Alma e bëri pyetjen me plot, vërtet është një lajm i mirë për ne. Ka të bëjmë me rreth 14 milion e euro që në momentin që neve do të futemi në atë që tje quajtë me të drejtë sistemi europian i pagesave, sistemi unik europian i pagesave, quajtë SEPA për shkak të tyre shkurtimeve të 4 fjalëve në anglisht, Single European Payment System. Çfarë është ky sistem, Alma dhe Syria? Është një sistem që i lejon të 27 vendet anëtare të Bashkimit Evropian, edhe të disa vendeve të tjera, janë 9 vende të tjera, janë 5 mikroshtete të Evropës, perëndimore, këtë arsye është Andorra, është Monte Carlo, është San Marino, është Vatikani dhe Liechtenstein, janë edhe 4 vende ish kolonin Afrikë të Francës. Këto 36 shtetet, çfarë kanë arritur, që janë dhe Alma? Kanë arritur që pagesat ndërkufitare, gjithmonë, domethënë pagesat, le të themi, e një francezi për një francez që është në Gjermani, e një gjermani për një gjerman tjetër apo për një mik të vetin që mund të jetë në Itali apo në Danimark, në gjitha vendet e anëtare të Bashkimit Evropian, të kryen njësoj sikur të ishin brenda Gjermanisë apo brenda Francës. Të njëjtin gjë po na afrojnë nga fillimi i janarit. Ti e përmendet me drejtë, ama në përmjet planit të rritjes se 6 vëndeve tonë e Balkanit përëndimor, edhe neve, ta përna e afrojnë një mundësi, një potopi është në fushën tonë, sepse ne duhet të jemi të mirë përgatitur dhe të bëjmë atë që quhet kërkesë profesionale për të futur në këtë SEPA, pra me të treg unik evropian të pagesave. Qfar, praktikisht, nëse më lejonit, në pak sekunde që ta kuptojnë dhe qytetarët, çfarë në kuptojnë këtë prek. Ky është formuar në 2008, ke kalindur nga ideja që ju është dukur vendeve të ndryshme në tajtë Bashkimit Evropian, për mënda Francë, Gjermani, kanë që ndërë, si do është supermaset kryesore, si do mënda Gjermania, ki ka me të peshën kryesore në bankën qendrore evropiane, pra ishte një nisme e industrisë bankare evropiane, që shikonin se pagesat krasë kohës ndërkufitare, pra nga Franca në Gjermani, nga Gjermania në vëndet dhe tjera, në vënoheshin ose kishin një tarif shumë të lartë, duke patur një tarif të tjil, duku interesonte dhe donit, njësoj si që po liberalizonin
tregun, liberalizonin dhe transakcionet bankare. Dhe kjo është, se tu ashtë profitimi që neve do të kemi. I thonë 14 milion euro në kursin të kujtë. Në atë parë, ju e keni parasyshin, i kemi me vjetra, në mos qindra mire, familje, që bazë dërkryesoret e kam dërgjesat e emigrantë. Pra, to familje që jetojë sidomos në zonat rurale në bandet, në zonat më pak të zhvilluara, dhe që në mos mjetin kryesor, e kam mjetin e dytë pak të kryesor të bjetezës apo të jetës të tyre, do t'i marim të para në përmjet pikrish pjesmanës në SEPA, më lirë, pra në rrasë se një emigrant i joni në Britaninë e Madhe, apo në Gjermani, që është edhe pjesa e emigracionit më të rrigje, në ndime kemi atje, dërgon 300 euro, dërgon 500 euro, në vënd të 10-15 euro, që tani është detyruar në përmjet rrugë të tjera, paguaj, të paguaj një dhe 2 euro, apo maksimum 3 euro. Për pagesat në bir 10.000 euro, do të paguaj shumë më pak se sa tani që paguaj 150-200 euro, do të paguaj me herë më pak. Kjo në sajtë putjes në të sistem, kjo është përfitimi me një euro shumë i qytetarë. Por ti e përmendën shumë drejtë, ama kemi një bëjnë edhe me eksportet tona, po jo vetëm me eksportet, edhe importet. Pra kemi importues tanë që janë të detyruar realizojnë një kontratë, importojnë mallin apo eksportojnë mallin, dhe pagesat për shkak të këtyre kostove më të lata dhe kufitare, le të themi janë detyruar të paguajnë 30.000 euro ose të marrin këto 30.000 euro. Këto para tani kushtojnë 300-350-500 euro dëgesa. Në momentin kur do të jemi antarë të SEPA-s, do të kushtojnë me herë më pak, do të kushtojnë 15-50 euro maksimumi. Ky është përfitimi me njëshëm ekonomisë, krasë integrimi, sepse kjo është si po është në u bëjnë formulli malë nga ana e, sepse edhe nuk jemi vëndë antarë të bashkimit Europian. Dhe në një dhe të transakcioneve bankare, të industrisë bankare, po në tretonit si kur të ishim tashme vëndë antarë. Jo vetëm ne, për edhe të 5 vëndet e tjera të zonës tonë, pra të Balkanit për nëndimorë. Kjo është lajmi i mirë. Sfida që ndronë që neve këtë kërkesë të bëjmë sa më shpejt, jemi në garë me konë, mund të themë se Banka e Qendrore ka një pozicion të mirë, sepse e ka filluar këtë punë, edhe për para se sa Komisioni Evropian në të ditë para të janarit, të ne ofronë të këtë mundësi, pra të ne ofronë të këtë favor. Ka filluar që në 2021 në përmjet projekti të integrimit të transakcioneve financiare në tregun e përbashkët Evropian. Pra në suaj si që po përpikin të ne integrojnë për mes tregut rajonal me import-export-e, me trejtime madhre dhe apo shërbimeve, është dhe këtë integrimi financiari transakcionet. Pra, zoti Çoxholi, pra mund themi që familjet të cilat përfitojnë janë familjet të cilat ardhurat të dyta për post të ardhurave të para që mund tjetë për mes punës që ata ushtrojnë janë remitansat, pra para që nisin familjarë të tyre nga vendet e tjera të Evropës. Ministria Financave ka dërguar një deklaratë të cila ka thënë, ne po planifikojmë dhe po parashtrojmë kërkesën, planin dhe çfarë parashikohet pjesë e procedurës ligjore, domethënë. Por kemi ndonjë informacion se kur mund të hyjë në fuqi, pasi në fund të ditës ky do ishte një ndër lajmet më të gëzueshme për këto familje shqiptare që në fakt janë të shumta në numër, që mbahen nga familjarët e tyre emigrant. Që pyetë 1 milion dollarësh në kuptimin sirian e darkun që ne dim që do një farë periude kohë, qëfarë, mund tjetë javë, mund tjetë muaj, këtë nuk e dim të mamë, sepse janë dhe njësa kushte që duhet të përcojnë. Ne dim edhe nga shëqata e panave, edhe nga pun për latë kushme e bandës, në që ndrojë bandës Shqipërisë, që janë të përgatitur. Pra struktura tonë bankare, në latë se i hapë dritë një qytetë, po tonë e të ndrojë, janë të përgatitur për të hyrë. Pra, se tu ashtë, i kemi kartat në regu. E sikur, në vësi Kosovari, që dhe i të ashtë tijë vezërit tamë, ishë gati për të uhtuar, ja pa viza, dhe uhtuar e jo, sepse dhe marrësh një vizën, sepse duhet të kemi shumë siguri dhe garanci. Këto garanci, pra, neve i kemi për të uhtuar gati, dhe është një qështje procedurjare, të ashtë më bërë vërë ativit. Por, të përpëm të dhejtën, si nuk mund të dhe të temë që
pas një muaj do të hyjm, apo pas 3 javës, apo pas 2 apo 3 muajsh. E gjatë, por paktën mund të themi që mund të ndodhë brenda 2024-s, apo as kjo nuk dihet? Shpresojmë. Duke parë, më njërën se si janë integruar, më ta përmënda kota të vitin 2008, kur u futën disa vende në këtë single European payment system, në këtë sistem, u futën në përmjet kartave të kredit, që është karta kredit të vëtë të ndërëzare, të ishë kur ti fukë para në i logari, dhe i mbanë aty për kërë, si të poshë, u rëtë ndryshme gërejme të mjetë të kanalit e bënka. Një vitë më vonë, 2009, u futë kartët e debitit. Qëfar janë kartët e debitit? Kur të jetë dikush rogë, ose të kalon para për një shërbim që i ke kryer. Dhe ato para janë debia jote. Në 2000, kërkoj pak kohë që të futesh i një zonë dhe të zonës e euro. Te në 2014, dhe qatë, pra 5 vjetë që nga kjo periud që unë të përmëndë. Në 2016, basna e edhe zonë dhe që nuk ishin, por që ishin takë bëhes, përmëndër ato bënë i një shtetet, një për shtetet e voglë, u futu të gjithë të bashku. Pra, do kohën e dhe, sa të jetë kjo kohë, unë gjykoj në aqë gjeni sa kam, të dashurajnë në të Syrian që bërnda të vitin e do të arrinë këvyrë dhe ju tash. Vitimi me një eshën i logaritur nga banjën që ndrojë që ka duhes serios është 14 milion euro për gjithë qytetarët tamë bërnda një viti nga ullja e fort e ndjeshme të e tragifave të transakcion. Pra i bje sigur ne me tragifa që keme tani për një pages që i kryim. Edhe një qëka tjetër, ta bëjnë shumë shpejt, pra në përmjet të rrugve bankare, Syriande, ajma, tani, sepa ka një regull që, brënda ditës të shkon që ose ti... A, pra, po zgjatja transfertës bëhet më shpejt, dhe kjo përsëri është akoma lajmë edhe më i mirë. Për urgjensat të ndryshme. Zoti Çoçoli, më falë që ju ndërpres edhe mbasër rjedhën e mendimit, por folën për benefitet që ne do kemi nga kjo marveshje, le ta quajmë të tillë. Po a ka efekt anësore? Si çdo gjë. Çfarë? Kush mund të jenë? Cilat mund të jenë efekte anësore e kësaj gjëje që në parim apo në pamje të parë duket lajmë shumë i mirë për ne? Është lajmë shumë i mirë, sepse në ekonomi, Syrian, jo çdo gjë ka vetëm pozitivitet apo ka vetëm negativitet. Nga njën edhe krizën, që duket shumë negative, mund të ketë oportunitet, mund të ketë mundësi të saj që të ndryshojnë konjunkturën dhe të rritjet dhe ne të përfitojnë, si do mështë në një dhejnë të eksportën. Pra, edhe një anësore, dëmi ka, qëfar është dëmi? Ne, pa i përmandurë, si ema, kemi disa kompani që kërën ka një pagesat e përfunësit shumë të shpejta, jo të me një edhe shme se ajo është një sfit tjetër, për që në përpunon prapë në bandar e Shqipërisë, dhe është e në nësit e përmëndin, por tu kemi një interes tjetër. Pra, kompani që bëjnë transakcione në të gjumë basin? To kompani, atë që nuk janë banka, për që janë të shurbej në nivej të transakcione financiare. Pra, në kompani që ka mundëson që emigranti në Zondër, apo në Bon, apo në mëni të pasjeli një shpit pa ka luar në vogari bankare, pa të nevoje që a i të urdoroj bankën e vetë, edhe pritë si këtu të shkoj në bankë dhe të marrë të para, dhe ti praktikisht në zyrën e një kompanije të tjë. Këto kompanije do t'ju ullet tregu. Pse do t'ju ullet tregu? Se do futet të industrinë bankare. Se ta shki akuma dhe në shpit, që janë të dakja jotë, gjejo dhe e mirë që pra kemi përfitim edhe në kohë, por edhe në tarifa më të ullëta. Pra, akoma dhe më ullës, sa që ne marim të para në përmjet të e kompanjive, do t'i marim në logaria jonë bankare, nga industria jonë bankare. Sepse kjo industrie nuk të jetë më kaq e shtrinjë, po të të vi njërë të merë në kohë. Se në qofse nga një bank X, apo Y, Gjermane, apo Angleze, ta jep emigranti 300 eurosh, 500 eurosh, tu të rrhen për 2-3 dit, apo në njerë, është më pjava edhe për gati gjysë më njave. Tërko që regullin në sefa është, në qëse ti e bënë nga telefonin e inteligent, pra e bënë një përësi një urë dhe transakcioni online, brënda ditës të vjenë në Shqipëri, ku do ku t'esh, ose brënda ditës në asë e ke bënë një urë fizik, pra ke shkuar në banë, ke përcuar një formular dhe ke thënë, to 500 euro, to 1.000 euro, unë duhet t'ja qoj
fajtim, kusuritim, babajtim, në nësime. E qartë, fitojmë kohë, fitojmë para, dhe më sakt në familje shqiptare do të ketë më shumë para në xhepin e tyre. Ka të drejtë dhe Syriani kur thotë që kalim të kansorë, se këto pika... Do jenë ato që do mbasin. Edhe më pak drejt. Po ki parasysh një gjesë, Syriani, që neve në janë qëtuar, dhe kishim një pandemi të dytë, pikat e qengjeve, dhe ki parasysh, sepse këto kompani në përmjet pikave të qengjeve funksionojnë. Ne janë bërë si ato farmaci, farmaci ku të fishuan në kone pandemis me shumë të drejtë, sepse njerës kishë nevoj për ilaqe, gjatë asë e periurit të pamotur që në randikot në gjithë botën. Po pëse janë trefishuar qingjit? Janë trefishuar qingjit, sepse parat që vinë kanë atë kufirin që 90.000 euro apo pound, ti nuk i deklaron burimin. Po pritje si se ku nuk deklaron burimin për prikjeve, para që janë informale, dhe para që nuk djerë nga... Pra kanë cilë edhe një risk të informalitetit. Kanë cilë një risk. Ndërkohë që janë, po të hynë për bankara i është të rësisht i lukshëm dhe i kontrolushëm, pavarësisht nga sasja e para dhe që ti deklarohet, pra ti mund të qosh 200 euro dhe e ke të dukshëm burimin që në momentin që... Ku kanë shumë këto para? Kjo pra të jetë edhe një formalizim të dërgesave të emigrantëve, të burimeve të tjera, dhe të bënë edhe ma afur regullave të asaj familje të madhe, regullave temi të industrisë financiare, ku duan të putën që është bashkimi e rëke. E qartë, së të sholi, ju falenderojmë shumë për gjithë informacionin, një informacion shumë i vyër për familje shqiptare dhe duhet të vlerësojmë vërtet bendimin tuaj për sa kohë jeni ju ata që bëni shpjegimin e këtyre termave që ndonjëherë nga publiku i thjesht nuk gjejnë kuptimin e duhur. Shkojmë tani. Patjetër që po, e vlerësojmë shumë kohën tuaj. Mirë, ikim tani në një shkëputje? Të rikthehemi pas pak me Horoskop me Rigjinin në studio.